Për të dhënë mundësi të gjithë të qytetarëve dhe veçanërisht emigrantëve, afati për vetë deklarimin e pronave është shtyrë deri më datën 30 janar. Kjo shtyrje bëhet për disa arsye. Kaosi urban, veçanërisht i viteve të fundit dhe veçanërisht i vitit fundit, zgjedhor 2013, i krijuar nga papërgjegjshmëria qeverisë deridjeshme. E dyta, bindja qytetarëve se kësaj radhe shteti e ka marrë seriozisht hallin e tyre dhe zgjidhjen e hallit të tyre, gjë që ka bërë që edhe ata, që pra qytetarët, të vinë në mënyrë masive për të përfshirë në këtë reformë. E treta, bindja po aq masive e qytetarëve, se pas kësaj thirrje, qeveria shqiptare e ka seriozisht edhe premtimin për të mos lejuar më abuzim me territorin. Reforma e ndërmarrë nga qeveria për vetë deklarimin e ndërtimeve pa leje është pritur mjaft mirë nga qytetarët. Edhe pse pak ditë na ndajnë nga festat e fundvitit, numri i atyre që kanë vendosur të bëjnë vetë deklarimin e pronave është rritur ndjeshëm. Brenda 4 muajve të fundit, numri i tyre ka arritur në 72.000. Për t'i dhënë mundësi sa më shumë qytetarëve të përfshihen në procesin e legalizimeve. E dyta, ditët e fundit janë kthyer në atë mijëra emigrantë në mënyrë masive për të kaluar festat e fundvitit, një pjesë e cilëve kanë probleme me legalizimin. Nëpërmjet shtyrjes së këtij afati deri në 31 janar të vitit tjetër, u japi mundësi atyre që qetësisht të bëhen pjesë e procesit dhe procedurave të vetë deklarimit dhe legalizimit. Dua të informoj gjithashtu emigrantët dhe familjarët e tyre këtu në Shqipëri, sa Luizni është duke hartuar një program për mundësin e kryerjes së procedurave të vetë deklarimit edhe të disa procedura të tjera që lidhen po me legalizimet, direkt përmes konsulatave shqiptare në vendet kryesore të qendrimit të tyre. Kreu i Aluiznit ka sqaruar edhe njëherë se të gjithë qytetarët që e kanë kryer njëherë procesin e vetë deklarimit nuk është nevoja ta përsërisin, pasi dokumenti i depozituar më parë është i vlefshëm. Por si pas lames, jo çdo gjë e ndërtuar mund të legalizohet, pasi duhet që objekti të plotësojë disa kushte ligjore.